Sot, kryetari i komunës së Gjilanit, Lutfi Aziri, vizitoi fshatin Pograq për të parë fshatin dhe përmirësimet që janë bërë në infrastrukturë, parë që e mirëmbajtjen e pronës publike që po bëhet nga organizata e bashkëadhëtarëve Pograqja. I pari i komunës tha se Pograqja ka marrë një pamje tjetër dhe se është i mrekulluar për punën që po bëhet në këtë fshat. Vizita vazhdoi edhe te prona që është ndarë për terrenin sportiv që do të fillojnë punimet nga java tjetër. Haziri është zotruar se komuna do t'jenë mbështetëse projekteve të mëdha sistemore përfshirë infrastrukturën rrugore me prioritet të rifunksionalizimin e ujësielësit, me që është bartur në kompaninë publike Hidromorava. Jashtëzakonisht i nderuam dhe jashtëzakonisht i mrekullu me punën që është bënë Pograq. Pograqja ka marrë këtë pamje tjetër, falë angazhimit komunitar, shoqata bashkëadhëtarëve Pograqja në Zvicër është promotori këtij ndryshimi. Që pëndosë bashku me këshillën e fshatit, komuna do tjetë në mbështetëse projekteve të mëdha, natyresht projekteve sistemore që përfshin infrastrukturën e rrugës, me prioritet rifunksionalizimin e ujit, rrjetit ujit të ujësielësit, me që është bartë në Hidromoravë si ndërmarje publike, ata kanë për obligim me rifunksionalizu, dërsa në vjesht ne do të vazhdojmë me mbjellën e drujve dekorativ, gjelbrimin e fshatit, tashmë këj fshatit ka tri parqe, ka rregullu varrezat e fshatit, ka rregullu rrugët, infrastrukturën, gjelbrimin, mirëmbajtjen, ka mbjell dru dekorativ dhe ne do të fillojmë javën tjetër dhe ndërtimin e terenit sportiv për rininë e Pograqës dhe mbjellën e druve dekorativ praktikisht. Deri në fund, deri në verën vitit arshëm, Pograqës i mbyllën projektet kapitale, mandej do të bartët krejt ky investim në mirëmbajtje tek qytetarët. Agronali u përfaqësuesi i shoqatës Pograqja ka falënderuar kryetarin Haziri për vizitën, ndërsa ka thënë se pas realizimit të disa investimeve fshati ka marrë pamje krejtësisht tjetër. Falënderoj kryetarin për vizitën që e ka bërë Pograqës, besoj që u ndoi i kënaqur me të arriturat e shoqatës. Na funksionojmë që nga 2012, kemi bërë disa investime kapitale, kemi arritja ndryshojmë pamjen e fshatit, po megjithse u krijua një kulturë e re këtu në fshat. Ku qytetarët janë dedisu, nuk ka hedhje, nuk ka dëmtim pronës publike, kështu që po ja dalim me sukses ta mirëmbajmë. Muhamet Islami, koordinator i shoqatës, po ashtu i falënderoi kryetarin për bashkëpunimin që është bërë. Gjithashtu dhona falënderoj kryetarin, falënderoj të gjithë bashkëadhëtarët tanë, cilët me kontributin e tyre po bëjnë që fshati jonë të merë pamje tjetër. Kryetari i komunës ka paralajmëruar edhe vizita të projekteve në terren në Grykën e Karadokut, Malsinë e Xhegovcit dhe në çdo fshat e lagje për të parë nga afër punën dhe investimet e mëdha infrastrukturore.